Projektet që po zbatohen në Vlorë, bashkia ka për detyrë që me gjithë administratën e vet ushtroj presion për vënien në eficiencë të tyre. Kryetari i Bashkisë së Vlorës, Ermal Dredha, ka prekur kryesisht një nga projektet më të rëndësishme në qytet, që për të ardhmen do të jenë në shërbim të qytetit dhe qytetarëve, atë të ujësjellësit. Prej ditësh ka patur dhe një shqetësim mbi mungesën e ujit në qytet. Një problematikë e lidhur sipas Dredhës edhe mbas ndërhyrjes së ujësjellësit për linjën e re dhe depon e re të ujit të përfunduar pa kohë më parë dhe që ishte një domosdoshmëri. Një problematikë që prej ditës së dieshme ka ardhur drejt zgjidhjes dhe tashmë mund të thuhet që Vlora është më mirë me furnizimin me ujë. Bashkia ka për detyrë me gjithë administratën e vet të ushtrojë presion sa më shumë për këto projekte në fakt që kanë një të ardhme më të mirë për gjithë komunitetin vlonjat, dhe këtu kanë parasysh ujësjellësin. Pak ditë më parë kemi pasur edhe komente apo reagime nga komuniteti me të drejtë se kanë pas mungesë uji nëpër shtëpitë e tyre, por ka qenë një ndërhyrje e domosdoshme që ka bërë drejtoria Shaja ujësjellësit në Vlorë për të ndryshuar linjën dhe për të përdorur depon e re, duke përdorur dhe linjën e re që është bërë në fakt investim më parë në qytetin tonë. Ka një problematikë aty, dua ta sqaroj këtë për publikun, që momentin e parë kur vendoset një tubacion i ri i linjës së shpërndarjes së ujit në qytet, momentin e parë mund të ketë prezencë ajri brenda, gjë e cila nuk e bën që të japi presionin maksimal për të shpërndar nëpër zonat periferike sidomos. Jo më larg se dje, përveç kontaktit vazhdueshëm që kanë pasur qoftë me drejtorinë e ujësjellësit, me ekspertë KFV-s që janë pjesë e këtij projekti, edhe nga drejtoria e Akukut, morëm një lajm pozitiv që është vendosur në eficiencë nga dita e dieshme dhe Vlora është shumë më mirë në furnizimin me ujë dhe do të jemi gjithkohës duke kërkuar llogarinë në mënyrë maksimale me qëllim që ta përballojmë këtë sezon me sukses. Referuar Landfieldit, Dredha ka theksuar se prej 26 prillit Landfieldi Sherishtës është tashmë në funksion, por vetëm për mbetjet urbane. Është një projekt që së bashku me KFV-n është në vijimësi. Projekti parashikon që për 3-4 muajt e ardhshëm të nisë procedura për kapsulimin e fushës aktuale të mbetjeve. Ndërkohë sa i përket Landfieldit, është një nga ato arritjet më të mëdha për momentin. Nga dita e parë që u kanë filluar sekretar bashkie deri më sot, gjithë procesi, qoftë ligjor, qoftë teknik, e kemi çuar përpara. Landfieldi i Sherishtës është vendosur në punë nga data 26 prill dhe që të jenë edhe të informuar jo vetëm komuniteti vlonjat, por edhe gjithë mediat që kanë interes. Aty trajtohen vetëm mbetjet urbane, që do të thotë gjitha mbetjet që janë nëpër kosha nëpër qytet, ndërkohë që mbetjet të ngurtha nuk lejohen atje sepse kështu e parashikon kontrata, por ne të paktën i kemi hapur një rrugë Bashkisë Vlorës edhe gjithë qytetit që fusha e depozitimit mbetjeve ekzistuesja e vjetra mund që shumë shpejt të filloj edhe pjesën e kapsulimit, siç është parashikuar në kontratën e KFV-n, që do të thotë ata kanë filluar procedurën, mbaron procedura dhe shpresoj për 1-3-4 mujosh fillon edhe zbatimi i projektit për të kapsuluar Njeremir dhe për të kthyer në një ekopark. Vlora për këtë sezon turistik synon që të ketë një situatë normale të furnizimit me ujë, referuar dhe fluksit të pushuesve, ndërsa në vëmendje dhe Landfieldi dhe depozitimi mbetjeve urbane për një qytet të pastër.